Jam 21 vjeçar dhe e kryej atë punën në shtrat me motrën dhe nënën time së bashku. Çdo nat, ato të dyja vinë në shtratin tim dhe para se të flejmë gjumë, e kryejmë atë punën 2 orë pa ndalim. Motra ime është 19 vjeçe dhe nëna ime është 44. Të dyja janë të bukura dhe janë shumë të nxehta në trup. Janë shumë të formësuara, por do i shihni edhe ju, sepse do ju tregoj një foto të tyre që janë të zhveshura. Çdo gjë filloi para ca ditësh, kur ata të dyja vendosën të bënin shaka me mua. Unë sapo isha kthyer nga stërvitja e futbollit dhe isha shumë i lodhur. Me kishte zënë gjumi tek televizori. Nuk e di se cila nga ata të dyja ma bën atë rreng, por ata ma kishin mbushur dorën me shkumroje dhe me gudulisën tek hunda gjatë kohës që unë po flija. Unë duke mënduar mos ishte ndonjë miz, e godita vehten me pëllëmb dhe shkuma e rojes u përhap në të gjithë fytyrën time. I hapa syt dhe ata të dyja me zi i mbanin të qeshurat, edhe pse unë u inatosa shumë keq. Por edhe unë fillova të bëja rëndje me ata, por jo ndonjë gjë të madhe. Për shembull, në nësime, ja liroja kapakun e kripës, që ajo, kur ti hidhë të gjeles krip, kapaku ti binte në tokë dhe gjithë kripa të binte në gjelë. Ndërsa situata në zethë, filloi, kur unë doja të friksoja motrën time. Ishte një mëngjes shumë herët, ndoshta ora 7 e mëngjesit. E dija që në atë kohë, motra do të zgjohej dhe do ikte në universitet. Unë e kisha një mëriman plastike, dhe motra kishte shumë frikë nga ajo. Kështu që ja vendosa tek telefoni i saj aty mbi rafte, te koka e shtratit të saj. Unë po qëndroja në korridor pas derës e motrës. E dija që kur asaj do i binte alarmi për të zgjuar, ajo do friksohej e unë do e ndëgjoja duke bërtitur. Pas 10 minutave, motra e pa me rimangën dhe bërtiti më të madhe. Dolin nga dhoma e saj pas sytjena, me gjoks për jashta. Kishte të veshura, vetëm breket e saja, që i kishte mjaft të holla, asgjë nuk i mbulonin. Kur me pa mua në korridor, erdhi të strukej nga unë, dhe me përqafoj fort. Gjokset e saja u shtypën në krahrorin tim, dhe vithet e saja të njoma i tundëshin fort, kur ajo po vraponte. Nëna ime e kishte ndëgjuar të bërtituren që nga dhoma e saj, dhe u zgjua edhe ajo nga gjumi dhe erdhi ashtu gjysëm e zhveshur si që po flinte. Erdhi të shikonte se çfarë po ndodhte aty. Nëna na pyeti se çfarë kanë ngjarë, por unë nuk mund t'i ktheja përgjigje, sepse kisha mbetur me sy hapur kur pash belin e saj të holl. Sytjenat i kishte në ngjyrë roz, dhe breket e saja të bardha që i ishin futur në mes të lafshave të zogut. Ato nuk i mbulonin asgjë, dhe po e shihja si kur mos të kishte veshur asgjë në trup. Kjo gjë më nxehu shumë. Më nxije kontrolloja shkupin tim që të mos më ngritej e të më shihnin ata të dyja.
Me qërtuan për atë shaka që ju bëra. Than, nuk duhet të bënim diçka që të frikson të motrën time. Por, edhe ata nuk e lanë me aqë. Kjo loja jona po bëhej mes ne të treve, por ata të dyja bëheshin bashk kundër meje. Pikërisht të nesërmen, ato me bën një shaka dhe përfunduam në shtrat për herë të parë. Dola në mëngjes për të shkuar në banjo. Kisha të veshura ca pantallonat e shkurtëra, por poshtë tyre nuk kisha brek. Para banjos, ishte nëna që me tha mirë mëngjes dhe me përqafoj. Në atë moment, ndjej hapat e motrës ime nga mbrapa. Ajo vjen me shpejtësi dhe me ul pantallonat që të dilja unë në brek. Por ata nuk e dinin që unë s'kisha veshur brek dhe me doli shkopi për jashta. Shkopin e kisha mjaft ngritur sepse ishte mëngjes dhe sapo isha zgjuar. Nëna ime, në vend që të qeshte, mbeti me gojë hapur dhe sytin nguli tek shkopi im i madh, ndërsa motra akoma po qeshte. Kur u ktheva nga ajo dhe më pa shkopin, i ngeci e qeshura në fyt. Siç duket, nuk ishin parë një shkop kaq të madh asnjëherë dhe ju dukej e habitshme. Nëna ime u nxeh shumë dhe më tha, e ja futu një herë tek dhoma ime. Ajo me mori për krahu dhe me futi në dhomën e saj e me shtriu në shtrat. Sa po deshi të me hidhej sipër, e hapi derën motra ime dhe na pa. Ajo e dinte se çfarë po ndodhte dhe na tha, çfarë do bëni ju të dy? Nëna ime u inatos dhe i tha motrës, ik e mu hiq nga syt dhe mbyllë derën e mos eja këtu. Iku motra, dërsa nëna ime, më njëherë, filloj të mamerte shkopin tim në gojë. Me pëlqeu aq shumë, sa që as nuk e mora mundimin që ta ndaloja. Filloj të më lipin të shkopin, që nga vezet dhe rëshqiste gjuhën e saj, lartë me lartë, e kur arrinte te koka e shkopit tim, aty ndalej dhe maglaberonte të gjithin brenda gojës e saj që e kishte shumë të nxehtë. Ajo hoqi sytjenat dhe më njanoi brekët në rrëz të kofshës dhe filloi të ulej mbi shkopin tim. Zogun e kishte shumë të nxehtë dhe të kremosur. Rëshiti fare lehtë dhe filloi të rënkonte nga kënaqësitë. Unë tashmë mund të prekja gjoksit e saja që i kishte shumë të buta. U zgjata pak dhe fillova që të ja lipija majat, ndërsa jo, si që ishte si për meje, mbahej në qafën time dhe shtynte shumë fort, që t'i ngulej shkopi sa më thellë. Filloi ajo të bërtiste më të madhe. Motra përsëri e hapi derën dhe na tha, do vi edhe unë aty. Ajo i kishte hequr të gjitha, por as unë e as nëna ime nuk i tha asgjë. Ajo u ofrua dhe filloi që të me lepinte nga fyti im. Motra her pas here edhe me kafshonte nga stomaku. Nëse doni të ndigjoni historinë deri në fund dhe nëse doni të shihni foton e tyre, bëjni video like, a nëse nuk doni, bëjni subscribe.